se me të vërtet, do me thonë, unë për veti edhe ju bashkarisht kemi nevojë kësi ndjeja dhe kësi tubime, se shpesh herë njerëzit tubohen dhe ngojnë ligjërata në për xhamia, por ligjërata në xhami ka specifik është më ndryshe, ato në për mezhliset e dhomave është ndryshe, kurse në këtë vend ku jemi për momentin, dyqish është pak më ndryshe, kur na njoftohemi bashkarisht dhe i kajmë hallet bashkarisht, edhe e përkujtojmë Allahun bashkarisht, përkujtojmë porositë e pejgamberit alayhis salam bashkarisht, edhe kjo ka atë lezetin e vet me këtë farë lloj ndjeje sikur se jemi kështu bashkarisht. Por atë Allah i shpërblet, domethënë edhe një herë ata të cilët kanë marrë këtë nismë, e inshallah vazhdon edhe më të që gjatë periudhës të dimrit, sepse nata është e gatë, e nëse na nuk tubohemi brenda kësaj kohe, atëherë dikun do të tubohemi, sepse shpesh herë trit ton, të cilët i kemi ai mundet prej mas akşamit me net, e pas se me fol edhe yacien me net, mirë po i mërzitet koha edhe çka ban, ose del dikuni me nej kafe ose me nej çajtore, por ai mundohet atë kohën e vet ta kalon dyqysh se s'po shkon nata, deri në 10 deri në 11 natës, prej ora 6, ka një kohë shumë të gjatë, edhe në vend që ai ta kalon atë kohë, ashtu siç don Zoti, dhe është razi ai, atëherë o kimi lut në domin, o kimi lut në letër, ose kimi lut në tabull, kimi bë diçka. Mirë po, sidoqoftë, na pasi që jemi këtë tubim, atëherë edhe na do të mundohemi që të kalojmë bashkarisht këtë natë, por pse jo pak me ligjërat, e pak me muhabet, e pak me pyetje, kështu që kretë kjo tjetë na çka është razi Allahu dhul xhelal. Sepse me një mezhlis, po më parasysh ku është ai mezhlis, por edhe ky vend ku jemi ne tash, edhe kur na e përkujtojmë Allahun dhul xhelal, atëherë kush fiton? Fitoj unë, fitoni edhe ju, fiton edhe tubimi, fiton edhe ky vend. Pse? Se na qëllimi final çka është? Që ta qetësojmë zemrën tonë, ta stabilizojmë shpirtin tonë, edhe ta përkujtojmë vetveten dhe t'i përkujtojmë edhe juve, sepse sa herë që besimtari përkujton, ka hajër. Edhe përkujtimi vetë Allahu dhul xhelal i ka thonë pejgamberit alayhis salam përkujton, sepse përkujtimi do t'ju bën dobi besimtar. Edhe në vllazni, qëllimi final që jemi të bu sot është që të përkujtojmë diçka nga ajo çka Allahu na mëson, përkujtojmë diçka nga ajo çka pejgamberi alayhis salam neve na porosit dhe na mëson. Allahu dhul xhelal në Kur'an i thot pejgamberit alayhis salam fadhakkir fa inna dhikra tanfa al-mu'minin, përkujto o Muhammed sepse përkujtimi ju bën hajër dhe ju bën dobi besimtarëve. Edhe na duke u mundu që ta përkujtojmë fjalën e Zotit, qëllimi final është që të na bëjë hajër neve. Sepse kemi nevojë këtë zemër ta ushqejmë, kemi nevojë këtë zemër ta stabilizojmë, kemi nevojë këtë zemër ta zbusim në këtë kohën e sotit, sidomos ku ka shumë fitne dhe ka shumë fesad, ka shumë harame, ka shumë gjunahe, atëherë çka ti si i ri dhe ne bashkarisht, a duhet këtë zemër ta mbrojmë prej sendeve të këqija, a duhet këtë zemër ta mbrojmë prej sulmeve të shejtanit dhe e gjinave dhe atyre të cilët i shohin dhe nuk i shohin, atëherë ka nevojë besimtari me të vërtetë që fjalën e Allahut dhul xhelal ta dëgjon, fjalën e Allahut dhul xhelal ta lexon, fjalën e Allahut dhul xhelal ta predikon dhe ta tregon. Edhe na këtë qëllim kemi ardhur që sot bashkarisht të përkujtojmë disa pika e pastaj të bëhet mezhlisi pak më i lirë, që mos jemi vetëm se unë ai i cili flas e ju dëgjoni, por që jemi bashkarisht prap t'i kajmi hallat tona dhe dertet tona në këtë kohën ku jeton rinia jonë, ku jetojmë na dhe ku jetojmë vllaznit tonë.